Kryetarja Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj thotë se Serbia po përfiton nga gabimet e kryeministrit Albin Kurti. Kritika të forta pati për diplomacinë e jashtme dhe moskoordinimin e Prishtinës me ndërkombëtarët, duke reaguar ndaj letrës së dërguar nga Beogradi në Asamblen Parlamentare të NATO-s. Për gabimeve të Kurtit, edhe ajo shkon një hap matutje, pra, e na krijon edhe më shumë minushat i quj kështu, sepse në një letër të tillë drejtuar NATO-s, me siguri Serbia pra ka përgatitur një narrativ, nuk vjen letra e para. Ata me siguri që gjatë gjithë kohës pra kanë dërguar raporte, informata, gjoja se Kosova vepron kundër drejtave të komunitetit serb apo edhe zhvillime tjera, pra është ajo që e kemi parajmëruar me kohë, e thellimi i humbjeve për Kosovën në planin ndërkombëtar. Ai shton se në NATO gjendet një numër i konsiderueshëm i vendeve të cilat nuk e njohin Kosovën si republik dhe janë në mbështetje të Serbisë. Jo, ne nuk kemi tani për tani çështje për të diskutuar, sepse nuk ka një proces ta quaj ashtu kontraktual, po për shembull ka vende skeptike dhe vende jo njohëse të NATO-s, do ta shfrytëzojnë çdo herë edhe pozicionin e Serbisë, për shkak sikur se ju e dini, për antarësim në NATO, po ashtu ka rënë si marrëdhënia ndërfaqësore, sikur se për antarësime të tjera. Gjatë të premtes mbahet seanca e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, ku pritet të shurtohet dhe pranimi i Kosovës si antare asociuar e këtij organizmi të Aleancës së Fuqishme Ushtarake.